sërish bashkë në këtë transmitim të drejtë për drejtë, në Arsion Radio në 106.3 dhe në televizionin Skampa. Kemi mbritur tek rubrika e të ftuarit për ditën e sotme dhe kemi ftuar një arkitekt i cili quhet Eugene Shishmani. Mirë se ke ardhur, mirëmëngjes. Mirësugjeta, mirëmëngjes. Atëherë, mos ta përdajemi shumë, do hym direkt në temë, domethënë tek pjesa e arkitektit, sepse është shumë e rëndësishme, aq më tepër që vitet e fundit në Shqipëri sa vjen dhe poshtohet rëndësia e të pasurit një arkitekt në ndërtimin e një shtëpie apo çfarë do lloj gjë, çfarë do lloj projekti tjetër qoftë ai. Po, është vërtet. Ka disa vite që aplikohet metoda e të pasurit një arkitekt dhe për vetë klientët apo qytetarët ka qenë një lloj pozitiviteti kjo pasi ka lehtësuar në të gjithë hallkat e projektimit, që nga faza e projektit des deri në fazën e zbatimit. Përfundimtare, po. Atëherë, meqenëse ne akoma jemi në këtë valën e pandemisë dhe po flas për atë pjesën e 2 mujorshit që qëndruam të mbyllur. A ke pasur kontakte nga njerëz sepse duke qëndruar në shtëpi, të lind ideja dhe thua dua të bëj një ndryshim këtu, një ndryshim këtu, duhet të shtoj diçka etj etj dhe lind dëshira dhe nevoja për të pasur një arkitekt. Ka pasur telefonata nga klientët që të kanë thritur, çfarë idesh kanë kërkuar, domethënë cilat kanë qenë ato pyetjet më të shpeshta që ju kanë ndodhur ju? Siç e dim ne sapo dolëm nga vala e pandemisë dhe pandemia shkaktoi shumë dëme, shumë në njerëz, në materiale dhe gjithashtu dhe në anën psikologjike, por duke parë dhe nga një prizëm tjetër, njerëzit patën më shumë mundësi për të marrë me veten dhe ndërkohë me pasionet e tyre. Ku për disa persona pasion kanë dhe kurimin e habitacioneve të brendshme, zbukurimi dhe me thënë drejtën gjatë saj periude patëm goxha kërkesa, ishin të fokusuar kryesisht tek pjesa e arredimit të brendshëm, pasi objektet komerciale pothuajse ishin të pezulluar gjatë kësaj kohe. Po, përsa i përket trendeve që do jenë për këtë vit, kemi ndonjë ide, sepse gjua juaj, ju arkitektëve është ndryshe, fakt dhe ne nuk arrim të kuptojmë realisht. Me thënë të drejtën, këtë vit nuk është se është lançuar ndonjë stil i ri, por vazhdojmë të jemi në rrjedhën e stilit vintage, që ka disa vite që ka hyrë në treg, ku karakterizohet nga ngjyrat e errëta. Të përthëm do qëndrojmë të ngjyrat e errëta, të ngjyrat e tokës kryesisht për këtë vit? Po, kryesisht jemi në këto lloj ngjyrash, retro, ka një lloj personifikimi, ngjyrat e vjetra. Duhet të jetë diçka e bukur, kam përshtypjen? Kombinimi. Është kombinimi midis të pjesës të vjetër që ka qenë ndër vite dhe duke e personifikuar, duke i futur element të pjesës moderne. E kuptoj. Duke krijuar kështu një lloj ndërthurje. Unë fakt do të ndalesha tek procesi në për cilin kalon projekti deri tek faza e përpunimit të tij, por së pari duhet të ndjekim një insert të shkurtër që ne e kemi përgatitur dhe pas pak do ta diskutojmë kur të rikthehemi në studio. Unë besoj që regjia është gati në këtë moment. Arkitekti është profesionisti i cili ka edukimin, trajnimin, eksperiencën dhe vizionin për të udhëhequr gjatë gjithë procesit të dizajnimit, projektimit dhe punimeve. Arkitekti ka vizionin për të parë imazhin e madh. Ai nuk ndan thjesht mure apo nuk bën një kuzhinë gatimi, por ai projekton një ambient i cili në tërësinë e tij jo vetëm kënaqësh nevojat funksionale, por është komod, i shëndetshëm dhe shkon edhe për te tyre, duke sjell një impakt direkt në përmirësimin e cilësisë së jetës suaj. Tashmë me zhvillimin e vrutshëm të teknologjisë, projektet zhvillohen me programet më të fundit 3D dhe ju mund të shihni në detaje se si do të duket apartamenti juaj pas ndërhyrjes dhe fundja të shihni paraprakisht ku dhe për çfarë do t'i shpenzoni parat. Pra Eugene, siç e patë edhe ju, ishte një skicim i një projekti, kështu quhet? Po, është një propozim, një ide paraprake. Ajo kryesisht është një mobilje kuzhine. Po. Por siç e tham, pjesa e projektit kalon në disa faza. Sigurisht. Janë kryesisht 5 faza. Faza e parë është faza e projektit des, e cila hudhet në skica dhe janë në formën e siluetave, janë në formën e trajtave, punohet me dorë. Më pas
kristalizohet gjithë ideja dhe kalon në fazën 2D, ku paraqiten pjesët e planimetrisë, fasadat, prerjet. Faza 3 është faza 3D-s, në cilën projekti fillon të ngrihet në hapësirë, është më perceptueshme për njerëzit. Mm-hmm. Faza 4 është faza e renderizimit në gjuhën teknike, ose është kristalizimi i të gjithë pjesës të 3D-s, ku është edukshme dhe evidentohen të gjitha materialet dhe pjesa e ndriçimeve për katës. Dhe faza 5 është faza finale e cila bën mm-hmm. konkludimin e të gjithë fazave për para, duke e krijuar gjithë projektin që është propozuar, duke realizuar në teren. Sa kohë ju ha juve një skicë apo një projekt? Për shembull, për një shtëpi. Për një shtëpi, e para varet nga sipërfaqja, varet nga ajo çfarë kërkon mm-hmm. klienti, por kryesisht apartamentet, sepse vilat apo komplekset e vileve janë pak më specifike, kërkon më shumë një apartament. Po, një apartament që nga faza e projektit DES dhe deri në fazën e renderizimit, mm-hmm. shkon diku ke 3 javë gjysmë, pak a shumë. Pra nuk është zgjaska pafund, domethënë në muaj, por realisht që ka një punë. Fatmirësisht, sepse gjatë dekadës fundit mm-hmm. ka hyrë dhe pjesa e digitalizimit, kur po, projektet... Pra të ndihmon kjo pjesë. Po, të ndihmon nga gjatë, dhe projektet prezentohen në formën digitale. Dhe mm-hmm. kjo gjë lecon nga gjatë. Përsa i përket projekteve afat shkurtra dhe afat gjata që keni ju, cilat janë disa nga ato? Po, ke projekte afat shkurtra, po përmendim pjesën e ambjendeve komerciale, cilat janë bare, restorante, mm-hmm. hotele, habitacionet të ndryshme, komplekse vilash, dërsa për projektet afat gjate, kryesisht jemi duke u marrë me disa fshatra turistik, dhe jemi lidhur dhe po bashkëpunojmë me disa grupe interesi, vendas, po ashtu dhe të huaj, mm-hmm. dhe jemi akoma në fazë projekti. Shpresojmë që të bëhet diçka e bukur të paktën për këto fshatrat që kemi në rrethën qytetit Elbasanit, tash më tepër që këtë vit do na duhet të qëndrojmë brenda për brenda Shqipërisë. Dhe projekti det besoj duhet të jenë të bukur, kam përshtypjen. Janë realisht duhet kishim marrë ca sot në fakt që ti kishi prezantuar. Po, janë realisht shumë të bukura, bile se e kalojnë dhe për masat e rajonit tonë. Shumë mirë. Në përfundim, Eugene, do doja të dija pse ne na duhet një arkitekt për shembull. Pse unë duhet të thërras ty për të mobiluar shtëpinë time? Kryesore është sepse ti krijon shumë facilitete vetes që në pjesën e ndarjes të anës funksionale dhe gjithashtu deri në pjesën e hierarkisë të shpenzimeve. Unë jam po e quaj katalizatori të gjithë këtyre elementëve, duke i shkrirë dhe duke krijuar një lloj hierarkie në të gjithë projektin. Mm-hmm. Dhe duke të lehtësuar ty komplet të gjithë pjesën e konfuzitetit që mund të kesh ke pjesa e zgjedhjes të ngjyrave, ke pjesa e materiale, ke pjesa e ndarjes. Mm-hmm. Është edhe na kurse në fakt, sepse ne mund të bëjmë meblerje marramëndse, ndërkohë ato nuk kanë fare lidhje me njëra tjetrën. Po, është një lloj hierarkie që ti mund të shpenzosh aty ku duhet mm-hmm. dhe në formën e dur. E kuptoj. Okej, të falenderoj. Faleminderit. Atëherë ishim me Eugene Shishmanin, arkitektin ton, do të shkuaj unë tani, sepse e kemi në emisionin e mëgjezit, uroj shumë suksese në punën tuaj, dhe sa më shumë projektet bukura për të gjithë komunitetin dhe ambientin që neve në rrethon, aq më mirë do t'ishte.